Përshëndetje të dashur miq dhe mikesha, ja ku ritakuam përsëri për një video të re të gjuhës italiane. Përpara se të fillojmë, do doja të thoja që dje u futëm tek koha e pakryer. Dhe në fund fare morëm foljet ndihmëse essere dhe avere që në kohën e pakryer bëjnë essere përkthehet isha dhe avere kisha. Sot do të marrim grupin e parë që është me mbaresën are. Siç e dim, këtë po e bëj për një rikujtim për njerëz që janë tani, që po ndjekin tani, por që mund ta ndjekin tani për herë të parë video. Në italisht foljet i ndajmë në tre grupe. Grupi i parë që mbaron me are, grupi i dytë që mbaron me ere dhe grupi i tretë që mbaron me ire. Sot neve po i mbuloj këto që mos ngatërroheni, do të flasim vetëm për grupin e parë që mbaron me are. Dhe mbaresat e, e tij në kohën e pakryer janë avo, avi, ava, avamo, avate, avano. Pra këto duhet mbajmë mend mirë për mbaresën që mbaron me are, pra kjo mbaresa shndërrohet në këto të gjashta këtu. E këtu libri ka marrë si shembull foljen lavorare. Pra, dhe është lavoravo, punoja, lavoravi, unë i kam vënë këtu io, tu, lui, lei, vetat, noi, voi, loro, po nuk po i, nuk po i them. Lavoravo, se mund ta themi edhe kështu, lavoravo, nuk është e nevojshme ta themi io, sepse kujtohet, më fal, kuptohet se për çfarë po flasim. Lavoravo, punoja, lavoravi, punoje, lavorava, punonte. Lavoravamo, Lavoravate, lavoravano. Ky është shembulli. Unë kam marrë dhe dy shembuj të tjerë që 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 t'ja bëj akoma më të lehtë mësimin. Kam marrë aspettare, në të tashmen është pres, në të pakryen prisja. Pra, io aspettavo, tu aspettavi, lui lei aspettava, noi aspettavamo, voi aspettavate, loro aspettavano. Unë këtë kam bërë si shembull i librit, pra aspet është rrënja dhe avo mbaresa. Këtë këtë kam bërë më bashkë. Ku kemi frequentare, frekuentoja. Io frequentavo, tu frequentavi, lui lei frequentava. Noi frequentavamo, voi frequentavate dhe loro frequentavano. Këto të treja që lexuam kanë të bëjnë me foljet e rregullta, kurse këtu kemi verbi irregolari, foljet e parregullta. Dare është all'infinito dhe në të all'imperfetto, pra në të pakryen bëhet davo. Dhe këtu kemi dhe përkthimin. Stare bëhet stavo. Andare bëhet andavo. Venire venivo. Volere volevo. Dove.